Trishtuese, 10 burra të armatosur futen në shtëpinë e Loredanës, gjersa ishte në gjumë, publikohen pamjet e kamerave të sigurisë. Një ngjarje e frikshme I ka ndodhur Loredanës natën e mbrëmshme, ku 10 persona të armatosur janë futur në shtëpinë e saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Gjersa jo ishte në gjumë, hajdutët kanë vjedhur gjëra me vlerë, ndërsa reperja ka publikuar pamje të kamerave të sigurisë, duke kërkuar edhe ndihmë nga ndjekësit nëse kanë informacione që të ndihmojnë të gjenë një gjë me vlerë që ata I morën. 10 burra hynë në shtëpinë tonë me armë, nuk mund ta besoj, unë vetë isha në gjumë. Nëse keni ndonjë informacion, ju lutem na tregoni. Nuk bëhet fjalë për paratë, por për një send shumë personal të timin që ma vodhën. Fal Zotit, familjes dhe skuadrës time nuk I ndodhi gjë. Fatkeqësisht, hajdutët vodhën gjithë hard drive-in e kameramanit ton. Dje kuptova se çdo ditë duhet të jesh falënderuese për gjërat që ke. Ne ishim në shtëpi, shkruan Loredana për krah pamjeve të publikuara. Thank you.